Për shkak të sulmit kibernetik ndaj platformës i Albania, Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit ka mbyllur prej ditës së djeshme përkohësisht aksesin e shërbimeve online si edhe të faqeve tjera qeveritare, ndërkohë që mos aksesimi shërbimeve publike ka mbyllur edhe sportelet pranë Adisas në Shkodër. Qytetarët kërkojnë të jepet zgjidhje sa më parë kësaj situate. Pas sulmit kibernetik që u bë platformës i Albania, ditën e sotme Adisa në Shkodër ka mbyllur dyert dhe nuk dihet akoma se kur do nisin shërbimet pranë këtyre sporteleve. Me qilë se mëllon, kështu që nuk e di. Kështë nevoj me kërën e kështë? Pa, me mon një informacion për punë pensionet. Për kërë, se më thonë me ardhë tu që ishë atje, të në pensionet këtu të posta, dhe më thonë në këtu. Diku du da kryma të punë. Na po vimu interesu për drejt pensioneve, se unë kam pa 61 vjeqe, dhe po më thonë që unë lajnë, unë lajnë nuk po dim. Se që duhet me ba? Ashtë bloku platforma i Albania? Po thot kështu pra. Ja, dhita që po tuti. Kja po më thot kështu, edhe po më përcjell me i këtyt mua bet. Qa duhet me ba nuk pëdim. Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit bëri ditur si janë detyruar të mbyllin sistemin qeveritar deri në neutralizimin e sulmeve armike. Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit thot gjithashtu si po punohet gjatë gjithë kohës për të mos lejuar që ky sulm kibernetik të dëmtojë apo të cënojë sistemin shqiptar të informacionit.